Themeluar në vitin 2015, ky institucion i arsimit të lartë profesional është i akredituar, që do të thotë çdo student pjesëmarrës në ciklin e studimeve 2 vjeçare fiton 120 kredite në përfundim të ciklit të tij studimor përgjatë 2 viteve. Studentëve të Kolegjit Profesional të Tiranës i mundësohet një rritje individuale dhe profesionale, sepse të gjithë ata të cilët zgjedhin Kolegjin Profesional të Tiranës i sigurojnë vetes mundësi për zhvillim të mëtejshëm, për pagesa shumë të mira dhe për të qenë të aftë për një treg pune i cili lëviz me ritme të shpejta, por një profesion i sigurt ju mundëson gjithmonë stabilitet. Nëse unë jam pedagog i elektronikës në Kolegjin Profesional të Tiranës, nuk mund të ndodhte ndryshe dhe derën e laboratorit e kemi bërë me akses kontrol, të cilin nuk mund të aksesoj gjithkush. Është me kod? Është me kod, mund të hapim me chip, mund të hapim nga celulari dhe aksesojnë vetëm studentët dhe ata që kam punë me laboratorin dhe asnjë tjetër. Ky është laboratori i elektronikës, gjithashtu këtu zhvillojmë edhe një lëndë që e marrim programe të ndryshme të studimit, sikurse janë teknologji informacionit dhe komunikimit, elektronikë. TIK dhe elektronik. Ajo që kemi bërë në gjimnaz aq pak, për 2 vite çfarë ndodh më pas? Se këtë dua të di. Për 2 vite, ky është njëri nga laboratorët ku ata zhvillojnë praktikat dhe mbasi mbarojnë këto praktika në këto laborator që ne vëmë në dispozicion, mund të dalin ekspert të mirëfillt në fushën e mirëmbajtjes dhe krijimit të rrjeteve IT, si dhe mirëmbajtjes së databazave të ndryshme. Kolegji Profesional i Tiranës është ndarë në dy departamente kryesore, është Departamenti Teknologjisë Informacionit dhe Komunikimit, dhe është Departamenti Elektromekanikës dhe Sistemeve të Aplikuara. Meqense jemi këtë departamenti i TIK-ut, programet e studimit që ne ofrojmë brenda këtij departamenti janë elektronika, teknologji informacion komunikimi që sapo e diskutuam, janë instalimet elektrike, database web design dhe administrim zyre. Okej. Okay. Jemi në laboratorin e elektronikës. Erdha unë që në fillim. Çfarë mësoj këtu profesor? Do më tregosh disa detaje se nuk di nga ta nis. Këtu ndodhemi në laboratorin e elektronikës, është një laborator në funksion të programit të studimit elektronik. Me qënë se elektronikën e konsiderojmë si një program studimit të vështirë për të asimiluar për 2 vite, kemi menduar që në semestrin e 4, pra në semestrin e fundit të studimeve 2 vjeqare në kolegj, të japim një praktik profesionale në ambjentet e kolegjit, pikërisht në këtë laborator të gjithë studentëve, më pas ata, për para se ata të kalojnë në praktikat në institucionet të cilat neve i vëmë në dispozicion të tyre. Tani, në këtë udhëtimin ton, në këtë laborator fantastik, që kam përshtypjen nuk mungon asnjë detaj. Dua të di më tepër, për shembull çfarë janë këto? Këtu çfarë mësojnë studentët e elektronikës? Fillon pikërisht nga i aparat, i cili është multimetri, është një ndër veglat e punës kryesore të një profesionisti i cili është në fushën elektronikës, por jo vetëm, mund të jetë edhe elektrike, ku bën të mundur matjen e komponentëve të ndryshëm në një paketë elektronike, e cila mund të jetë një celular, mund të jetë një laptop, mund të jetë një televizor, mund të jetë një pajisje industriale e më radh. Profesor, çfarë talenti duhet të ketë një individ, një person i cili dëshiron të mësoj elektronik? Duhet të ketë bërë një shkollë të mesme profesionale si fillim, ose duhet të ketë pak njohuri, dhunti, pak talent nga ana e këtyre gjërave teknologjike? Mjafton të jetë dëshira e mirë për të studiuar një profesion, jo vetëm elektronikën, dhe të gjithë e kanë mundësinë për të ardhur në Kolegjin Profesional të Tiranës. Nuk është kusht mesatare, nuk është kusht që të ketë mbaruar një arsim profesional. Ne këtu në çdo program studimi ja nisim nga zeroja dhe mundohemi që brenda këtyre 2 viteve të ndërtojmë një profesionist të aftë pavarësisht paraardhjes së tij apo backgroundit që ai ka deri në momentin që vjen në kolegj. Më tërhoqi vëmendjen një pikë shumë diskutuar, sidomos në familjet shqiptare, mesatarja e gjimnazit. Edhe më thatë që nuk është e rëndësishme mesatarja, çfarë do të thotë kjo? Në Kolegjin Profesional të Tiranës mund të regjistrohet çdo kush që ka dëshirë të studiojë në arsimin profesional 2 vjeçar, pavarësisht mesatarës së shkollës së mesme. Më tërhoqën shumë vëmendjen këta celularët këtu. Gjithashtu laptopi, duhet thënë që
ka një rëndësi shumë të madhe. Në gjithmonë për një servis celular është për dikë që merr vesh, është një nevojë jona e përditshme. Ktu nuk merrem vetëm me pjesën e programimit, por edhe me ndërhyrjet fizike në qarkët e tyre dhe bëjmë riparime nga më të ndryshmet. Patjetër kjo jemi të hapur që gjatorëve të praktikave studentët le të sjellin pajisjet e tyre dhe të riparojmë konkretisht pajisjet e tyre dhe mos të merrim vazhdimisht me të njëjtat pajisje që vijnë në dispozicion nga kolegji për studentët. Gjinë e automjeteve. Me qënë se ndodhemi në laboratorin e teknologjisë automjeteve, do ju flas pak për departamentin e elektromekanikës dhe sistemet aplikuara, në të cilin neve ofrojmë 5 programe studimi: teknologjia automjetesh, elektromekanik, geodezi, sistema e rim kondicionimi dhe teknologji ndërtimi. Të gjitha këto po prap mbeten studime 2-vjeçare. Cila është më e frekuentuara dhe më e preferuara? Më të preferuarit aktualisht kemi dy, janë elektromekanika në këtë departament dhe teknologjia automjeteve, dhe kjo për atë arsyen që ju përmenda pak më parë, e cila është të gjithë studentët që mbarojnë këtë program studimi, kanë të drejtën të aplikojnë për dëshminë e aftësisë profesionale që më vonë të hapin biznesin e tyre dhe të ushtrojnë këtë si aktivitet. Sot keni qenë prezent në intervistat që u bën me studentët tanë për internshipet 1 dhe 3 mujore, të cilat do të jenë në Belgjik, në Gjermani dhe në Itali. Ajde, ajde, edhe pushime, edhe trajnime, edhe gjitha bashk, edhe studime. Studentët cilët studiojnë për një profesion dhe marrin standarde europiane për t'i aplikuar ato pastaj në Shqipëri. Duke qenë se ky është laboratori i teknologjisë automjeteve dhe tek automjetet pjesa më e rëndësishme patjetër që vazhdon të jetë pjesa e diagnostikimit dhe pjesa elektronike, neve kemi në dispozicion të këtij laboratori dy pajisje profesionale të cilat shërbejnë për diagnostikimin e mjeteve të ndryshme, të cilat janë në funksion të studentëve për të praktikuar me mjetet. Kjo pajisja këtu, në gjuhën e përditshme të çunave, kur shesin e blejnë makina, për veten, për këdo, e ka fut në kompjuter. Pajisja e ka fut në kompjuter. E ka fut në kompjuter i doli me defekte, a i deshit ja shes më shtrejnë. Të tregon të gjithë defektet e mjetit. Ndodhem të oficina e teknologjisë automjeteve. Ideja është që ky laborator nuk është vetëm një laborator, pra nuk është vetëm një oficin që është në funksion të studentëve, pra është në funksion të gjithë atyre që kanë nevojë. Patjetër flas këtu për stafin, për vetët e studentët, cilët mund të sjellin makinat e tyre dhe të riparojnë këtu me ndihmën, me prezencën ose jo të pedagogut që është në laborator. Nuk mund të lija pa të sjellën të pisk vape, pikërisht tek laboratori që kemi i ajrim kondicionimit. Është një program studimi të cili është shumë i kërkuar kohët e fundit. Këtu trajtohen tema të ndryshme duke filluar nga sistemet qendrore të ngrohjes ftojes, nga panelet diellore e me radh, dhe është pikërisht laboratori në të cilin studentët mësojnë të kryejnë në mënyrë praktike të gjitha ato procese të punës, të cilat do t'i praktikojnë pastaj dhe do t'i bëjnë në jetën e tyre të përditshme. Pra, tekniku kondicionerit e vendos, e rregullon se u prish kondicioneri, iku jeta. Sidomos në këto temperatura. Panelet diellore që janë gjithashtu shumë të kërkuara dhe të vështira. Para të fundit patjetër, kemi ndërtuar aktualisht panelin diellor, të cilin e kemi në funksion të studentëve për të mësuar mbi të. Është një kërkesë që është në rritje në kohët e fundit. Po të shikojmë edhe aplikimet që janë bërë edhe në vend, janë shumë të mëdha, duke marrë parasysh eficiencën që ka, eficiencën e lartë e kostën e ulët. Këtu kemi një sistem kompleks të ngrojë ftojës, i cili fillon që nga dyshemeja, me ngrojë ftojët murale që vendosen nëpër banjo, me sistemin e kaldajave dhe me radhë. Kjo është një pjesë tjetër e laboratorit, sepse te ky program studimi, përveç se studiojnë pjesën e ajrim kondicionimit, komplet si në kompleksitet, studiojnë edhe gazrat në veçantë, se nuk duhet harruar që të gjitha ose shumica nga këto sisteme janë të powered nga gazrat. Ku do të shkojmë tani? Kemi mbaruar? Jo, akoma nuk kemi mbaruar. Kemi lënë ëmbëlsirat për në fund. Tani do ju çoj pikërisht tek laboratori më inteligjent që kemi, atë që ne e quajmë Smart Lab. Okej. Okay. Jam gati.
Ndodhemi në laboratorin më inteligent Smart Lab dhe unë, si që përmtova pak më herët, bashkë me profesorin, kam ardhur të takoj një djalë. Ti je Vlasis Biti. Po, unë jam Vlasis Biti, jam ekspert i IT-së pranë Kolegjit Profesional të Tiranës. Atëherë sot do ju prezantojmë Smart Labin. Është një laborator i cili ka pajisje duke filluar te IoT-s, te sigurisë, te kamerave, te sistemi të alarmit, të zjarrit, edhe pjesën e smart home-it. Më pas mund të flasim edhe pak për pjesën e fibrave që hyn edhe pak në fushën e IT-s. Fibrat optike? Po, fibra optike dhe ngjitje e fibrës optike me splicer. Unë kam një vit që jam i punësuar te Kolegji Profesional Tiranës, pasi mbarova studimet këtu në kolegj. Po internship e ke bërti se profesori na tha pak momente më parë që studentët bëjnë internship në shumë vende të botës. Më thuaj pak si janë internshipet? Atëherë internshipet janë shumë të mira, janë dega të ndryshme. Unë kam qenë tek teknologji informacion dhe komunikimi, kemi qenë në Rom, ka qenë grupi im në Rom, kam qenë edhe unë. Kemi bërë një internship gjatë një muaj për pjesën e informatikës. Ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, njohuri shumë të mira edhe mund të njohësh edhe pak pjesën e jashtë shtetit, do me thënë se si funksionon gjerat, kulturën, ishte një eksperiencë e mirë. Pagove lek? Jo, lek jo, janë gjitha të paguara nga Kolegji Profesional Tiranës edhe nga projektet që mundësojnë Kolegji Profesional Tiranës, kështu që ishte një eksperiencë shumë e mirë edhe ditë gjitha nuk kemi harxuar asnjë lek. Si ka vjen i knashur dhe keni mësuar. Do të kalojmë pak tani, çfarë janë këta? Atëre, ky është sistemi i sigurisë. Pranë bizneseve ose shtëpive, këtu studentët e elektromekanikës, elektrikës, elektronikës dhe të fusës IT-s mësojnë duke bërë laboratorit për sigurinë e shtëpive, sigurinë e apartamenteve, sigurinë e bizneseve. Është një sistem i sigurisë. Është një opsion i mirë për të zgjedhur Kolegji Profesional Tiranës, pasi është dhe vetëm 2 vite studimet edhe pranë këtyre 2 viteve ka shumë praktik, ka internshipe, edhe mund të dalë shumë shpejt në tregun e punës. Gjithashtu edhe pjesa më e madhe e stafit ose pothuajse gjithë stafi ka dhe bizneset e tyre dhe është shumë e lehtë për studentët, sidomos studentët e mirë që përfundojnë studimet e Kolegjit Profesional Tiranës, mundson në punë, sepse ofrojnë pedagogët, ofrojnë stafi administrativ mundësi për punësimi. Faleminderit. Faleminderit juve. Pse duhet të vinë në Kolegjin Profesional të Tiranës? Mundësia më e mirë për të marrë një profesion të vërtet dhe të nevojshëm në 2 vite studim, është arsye e parë. Trajnim nga profesionistë të vërtet në fush dhe e treta që duhet përmendur patjetër është edhe pjesëmarrja në projektet europiane që ne kemi dhe angazhimi i tyre në këto projekte për të marrë jo vetëm eksperiencën europiane në profesion, por edhe për të marrë të eksperiencën kulturore pse. Do e theksosh pak që është falas, të lutem? Absolutisht. Të gjitha projektet europiane dhe të gjithë studentët që shkojnë pjesëtarë të këtyre projekteve i kanë të përfshirë çdo gjë në udhëtimet e tyre jashtë shtetit. Si mund bëhemi pjesë e Kolegjit Profesional të Tiranës? Si duhet të aplikoj dikush? Edhe aplikimi është një lloj si çdo aplikim që bëhet në universitete të tjera nëpërmjet U Albanias, duhet të aplikoni dhe të zgjidhni Kolegjin Profesional të Tiranës. Ta zgjedhin me patjetër. E para në zgjedhjen tuaj. Në një botë që ndryshon, një profesion i vërtet është një ardhme e sigurt. Kolegji Profesional i Tiranës, i pari institucion i arsimit të lartë profesional shqiptar me sistem 2-vjeçar.